Përshëndetje të nderuar shikues, është fleshi informativ në News 24. Janë 10 shtetas nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti, emigrantët e parë që mbritën sot në vendin ton për të akomoduar në kampin e Gjadrit. Emigrantët u shpëtuan në det pranë Italisë dhe sipas autoriteteve italiane, ata vijnë nga vende që konsiderohen të sigurta ndaj do të zhvendosen në qendrat pritëse në Shqipëri. Ne do të kemi tani një lidhje të drejt për drejt, ndërruar shikues me kolegun Renaldo Saliani në këto momente, për të na dhënë informacionet më të fundit, ndodhet aty. Renaldo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Nisida. Po, të lutem për cilë pak atmosferën e parë dhe informacionet e para, sepse ke koq që ndronë aty, që në orët e para të mëngjesit, çfar detajesh për cilë si fillim? Po, sa po kam bërritur, pak minuta më parë kam bërritur edhe Ania Libra dhe është ankoruar në portin e Shëngjinit, ende nuk kanë zbritur emigrantët, 16 emigrantët që ndodhen në bordin e saj. Do të shohim në këto pamje të drejt për drejta që na mundëson edhe operatori jonë Elvin Kamberi, Anien e cila është në portin e Shëngjinit. Kjo është Ania që kam bërritur sot në mëngjes me 16 emigrant në bord, në pritje për të bërë procedurat e ankorimit në port dhe më pas emigrantët do të zbresin nga kjo anije dhe do të shkojnë fillimisht në qendrën pritëse që është ngritur në Shëngjin ku do të bëhen procedurat e azilit, do të bëhen kontrollat mjekësore dhe më pas ata do të dërgohen për në kampin e Gjadrit ku do të qëndrojnë në pritje të shqyrtimit të kërkesës së tyre për azil. Kërkesa do të shqyrtohet brenda 28 ditëve dhe më pas do të jepet një përgjigje. Duhet thënë që këta janë emigrantë, nisita që janë kapur në ujrat në det të hapur, pra dhe nuk janë emigrantë që kanë prekur, kanë mbërritur në territorin italian, po ashtu edhe Ania Libra është një anije që gjatë gjithë kohës patrullon në det të hapur në pritje të këtyre varkave me emigrantë, të cilat i drejtohen brigjeve të Italisë nga Afrika Veriore. Pa. Në këtë moment e po shohim edhe disa lëvizje për para anijes, ndoshta është momenti që do të zbresin tani emigrantët, sepse shoh forcat shumë të policisë që janë afruar ne shohim edhe pamjet e drejtë për drejtë, po ashtu edhe autoritetet italiane. Do të shpjegonim pak bashkë, sepse më herët, pak ditë më parë, teksa realizonim lidhjen e drejtë për drejtë, ku po bëheshin gati ambientet, thamë që emigrantët e parë do të mrinin me procedurë të përshpejtuar dhe nuk është se u tha data fikse, siç ishte dita e sotme që po ndodh tani. Çfarë do të thotë kjo përsa i takon procedurës përshpejtuar? Do të thotë nisita që emigrantët që do të kapen në det të hapur do të dërgohen më një herë në këtë kamp, pra nuk do të shkojnë nëpër kampet në Itali, por Ania Libra që gjatë gjithë kohës Ania Libra që gjatë gjithë kohës, kjo anije që shohim në këto pamje të drejtë për drejta, që gjatë gjithë kohës patrullon në det të hapur në Itali, në momentin që sheh dhe dikton një vark me emigrant, i merr emigrantët e varkave në bordin e saj për t'i sjell më pas në brigjet shqiptare, për t'i sjell këtu. Pra emigrantët nuk shkojnë fare në Itali, nuk shkojnë fare në territorin italian, nuk bëjnë asnjë procedurë nëpër kampet në Itali, por menjëherë sapo kapen, destinacioni i tyre i parë është porti Shëngjinit dhe pasi nënshtrohen procedurave të azilit në qendrën pritëse në Shëngjin për disa orë, pasi plotësojnë aplikimet dhe dokumentat e nevojshme, ata dërgohen në kampin e Gjadrit ku qëndrojnë për 28 ditë. Kjo është procedura e përshpejtuar në këtë rast. E kuptoj. Ndërkohë gjithçka është gati për të pritur. Ambientet që ne pam pak ditë më parë, gjithçka gati për të pritur këta emigrant parë që do të përqendrohen aty, por nuk e di se si do të vijohet më tej më pas, Renaldo. Çfarë informacione ke? Dhe të lutem çka sheh aty për momentin drejt për drejt, se teksa flasim, jemi me pamjet e drejt për drejta dhe ti po përcjell gjithçka po sheh dhe që kamera jon nuk e lexon drejt për drejt. Në këto momente jemi duke pritur që emigrantët të zbresin dhe të shkojnë në qendrën pritëse. Procedura është kjo. Pasi janë mbërrin në portin e Shëngjinit, bëhen procedurat dhe emigrantët zbresin nga Ania dhe shkojnë në qendrën që është ngritur në portin e Shëngjinit. Kjo qendër është
rreth 100 apo 200 metra larg nga vendi ku emigrantët do të zbresin, pra është një distancë shumë e shkurtër, është ndërtuar brenda territorit të portit të Shëngjinit, e rrethuar me një gardë të lartë metalik më shumë se 7 metra dhe pajisur me kamera sigurie për të shmangur çdo arratisje të mundshme të emigrantëve. Të gjithë menaxhimin e qendrës e bën autoritetet italiane dhe sigurinë brenda kësaj qendre e kanë autoritetet italiane, policia italiane, Guardia de Finanța, Ushtria Italiane dhe autoritetet tjera. Ndërkohë, pasi mbërrin në qendrën pritëse në Shëngjin, emigrantët fillimisht pajisen me rroba të reja, sepse janë në kushtet vështira nga udhëtimi, ushqehen, ju nënshtrohen kontrolleve mjekësore, dhe vetëm më pas ata plotësojnë procedurat e azilit, janë zyrtarët italianë, të cilët kanë mbërritur nga Italia dhe janë vendosur në portin e Shëngjinit, që i asistojnë për të plotësuar procedurat e azilit. Më pas, pasi mbaron e gjithë kjo procedurë që zgjat për afro 8 orë, ata dërgohen në gjadër ku do të presin për 28 ditë pritjen shqyrtimin e kërkesës së tyre dhe nëse do të refuzojnë për të larguar, janë disa qelit posaçme që janë ndërtuar tashmë në kampin e gjadrit, që do të shkojnë në këto qeli izolimi dhe më pas do të deportohen në vendet e tyre. Nëse procedura e azilit ju pranohet, ata do të shkojnë në Itali dhe do të vazhdojnë jetën normalisht në Itali. Kjo është gjithë procedura që ndodh me një emigrant në Sidam. Faleminderit shumë Renaldo, do të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta bash, sepse do të vijosh të qëndrosh aty dhe për të na përcjell informacionet dhe detajet më të fundit. Faleminderit për moment. Faleminderit. Vjojmë sa kaq me fleshin informativ.